Sot jemi në Zar, jemi në fushën më të madhe me agrume në Republikën e Shqipërisë. Plot 1.600.000 pemë mandarinash mirëmbahen nga fermerët në këtë zonë. Prej 10 ditësh, AKU-ja i ka dëmtuar shumë fermerët e kësaj zone pasi ka deklaruar se në Republikën e Shqipërisë janë gjetur mandarina me pesticide të ndaluara. Pa përcaktuar nëse këto mandarina janë mandarina importi apo prodhim vendas. Dhe nëse janë prodhim vendas, pa përcaktuar se cila është ferma dhe fermeri që i kanë nxjerrë në treg, duke i shkaktuar kështu një dëm shumë të madh të gjithë fermerëve, që vetëm në këtë zonë janë mbi 5.000 familje. Ajo që kërkojnë fermerët e kësaj zone është që shteti në këtë zonë të ndërtojë laboratorët e dur për të bërë analizat në çdo kohë dhe ata angazhohen në mënyrë totale që produkti i tyre është plotësisht i pastër dhe po bëhet një padrejtësi. Një, për të ulur çmimin në treg duke u bërë presion te çmimi dhe e dyta, që të bëjnë analizat në kompani të caktuara që janë të lidhura me pushtetin. Ndaj i bëj thirrje çdo qytetari të konsumojë mandarinat e Zarës, sepse puna dhe djersa e këtyre fermerëve është për t'u admiruar. Ne nuk duhet ta vrasim fermerin ton për shkak të propagandës së atyre që nuk ja duan të mirën Shqipërisë. Ju përshëndes. Në dokumentin më poshtë, sipas analizave të kryera në laborator, rezulton se mandarina e prodhuar në Konispol është brenda standardeve të cilësisë dhe pa prani pesticidesh tej normave të lejuara. Çdo fermer po kryen të njëjtën procedurë dokumentimi.